Me ty e kam, arestohet antari i bandës Shullazit, kishte marrë pjesë në dhunimin e biznesmenit të kafes. Është arestuar sot nga ana e policisë së Shijakut, shtetasi Arben Haxhi Hyseni, 48 vjeç, banues në Elbasan, pjesë e bandës së Emiliano Shullazit, i cili ishte shpallur në kërkim prej vitit 2015. Gjykata e apelit për krimet e rënda Tiranë e ka dënuar me 6 vite burg për veprën penale shtrëngim me anë të kanosjes ose dhunës për dhënje.